Edi Rama kërcënon me jetë Ditmir Bushatin. Ditën e djeshme në fjalimin e tij në kuvend, ish-ministri jashtëm Ditmir Bushati bëri bujë të madhe pasi fjalët e tij dilnin kundër kryeministrit Rama. Së fundmi në media është publikuar dhe një shkrim ku thuhet se Ditmir Bushati është kërcënuar me jetë nga kryeministri Rama. Për këtë shkrim thuhet se Rama i ka thënë Bushatit se do të kthehej në heroin e gjashtë të heronjve të Vigut.